Shqipe, ha ha. E, shqipe, shqipe, shqipe. Shqiptar, na kanë bërë, na kanë ndarë. Na kanë ndarë, na kanë shkep, na kanë vrarë. Na kanë vjedhë, na kanë mos thom edhe çfarë. Ja, unë jam nga Maqedonia, lindur në Strugë, shqiptar. Nënën e kam Shqipërinë vetëm unë. Edhe ato të Kosovës nënën e kanë Shqipërinë. Një nënë kemi neve nga Çameria, nga Mali i Zi. Na kanë shkatru, na kanë ndarë. Edhe kështu vin një palosh. Një njeri kështu si Edi Rama edhe si Berisha edhe se di, se di që O, ju thom juve, unë të krejtve politikanëve, kështu një fjalë, jo se s'ju dua, kështu të krejtve, mos dilni juve në, në ato protestat, pse këto protesta janë kundra ju të krejtve. Edhe neve s'na tremb as ju, as të djathtët, as të majtët, edhe s'e di edhe kush tjetër, veç se si t'jetë ndonjë i mirë. Si t'jetë i mirë, do të zgjedhim neve. Se neve edhe nga Maqedonia, edhe nga Çameria, edhe nga Kosova, edhe nga Mali i Zi, edhe nga gjithë bota do vim neve. Se Shqipëria është e jona. Mos mendoni se jam lindur unë në Maqedoni edhe Shqipërinë unë s'e dua si juve, mundet edhe e dua edhe më shumë se juve. Që 20 vjet kam investuar unë atje. Ala jam pa kokërr leku. Por unë jam krenar për këtë. A jo me vetë, me pru në Shqipëri, siç biem neve nga diaspora. Mos ishte Western Unioni, mundeshit se di çka do boni. Mos ishin njerëz të tillë siç jemi neve që duhem nanat edhe babat. Edhe vëllazërit edhe motrat që bëjmë sakrificë jashtë gjithë kohën, deri në vdekje. O njerëz, hapni sytë mos na vidhni neve se erdhi fundi, mjaft vodhët. Jo vetëm atje në Shqipëri, po edhe këtu në Slloveni, edhe në Mal të Zi, edhe në Maqedoni, edhe në Kosovë, edhe krejt andej janë bërë. Mos pyet çka janë bërë. Bagatel janë bërë ato. Populli s'ka bukë. Si është e mundshme kjo? Mër të shporeni edhe mos i shofim ma. Ikni, as në burg nuk duhemi të shkoni. Ikni, ikni, ikni nga ikni, ikni, se di ku do ikni. Ose shkoni vetë me spak atje. Turp i madh. Turp, turp, turp. Përgjithmonë turp. Se neve s'kemi fëmijë vetëm juve, kush jeni juve, a jeni fare shqiptar ju? Na ruj zoti nga ju.